Ma ndryshe. Çka për shembull? Jeta, ç'më thon? E kishe pas një krah djathtë dhe kur kishe bona insan, e kishe vet ato. Çka mendon që të kishte thon babi nëse të kishte pa qëto? Kish këshillu e sene, kish thonë shkësh krye shkullën, krejt. A do mi boti ato sene? Po. Edhe pse së shtaj ku më mundu me bo krenor, se kërë na konë të vëgëll, kërë na thekë ke me konë me qu për shkullë, do qekë edhe me gjesë, në thekë shkëllin shkullë, tani e vazhde i ke gjungë nga petë, e ka po sondër në që më shkullu. Rinesa, qaj babi është ala me ty? Ai edhe nëse... Ai edhe nëse sot nuk është këtu fizikisht me ty, ai ka me konë gjithë njetën tonë dhe prezent. Ti duesh me i majtë ato kujtime të bukra ti, edhe me të bu forca jo, edhe ti me vazhdu për para, me motivu vetën gjithë ditë që ti mu bu një person ma i mirë e ma i mirë. Ma haret e këm posë ma ketë se sa herë që u këta isha shëmbull për shkullës në ajsen, veç e kujtoj isha që se kam bobin edhe i bëj isha vetës presion, ko isha abedin, amo tash jëm të u bo me e furt. Rinesa, unë për diçka jëm shumë e ljumëtër, që ti për këto 4-5 muj, sa të kemi pas këtu prezente 24-7, kemi pa një ndryshem shumë të madhë të ndin, kemi pa të hapë, në tëna dimensionet e tua, edhe jam shumë shumë e lumtur që ti nuk e hek dorë prej kësaj andre tonde. Faleminderit juve në rrallë parë që na keni pranu, më keni pranu që shme dhonë që më konë zero, zero, s'kom pas asë një sen dorë, edhe tash jam ku jam... Për neve kam mjaftu zemra jute e bardhë, edhe sinceriteti jëtë, edhe ne jemi shumë krenar me ty. Faleminderit shumë. Rines, po. Sërish të kajta me historinë tane, sepse edhe pse unë e kom ditë edhe e kom dëgju edhe ma heret. Kjo pjesa e historisë prej momentit kur ke ju në shpe edhe deri sot, ka kriju një tjetër Rines, një vajzë e cila nuk e ka nëlan rethonat me qenë fëmine i herë, një vajzë cilën nuk ka pas kohë me menu se që ka pëndjena ja, duke pas halët mdhaja, ekonomike, shëndetsore, të natyrave të tjera, e tha një fjali, kur hupi babi, kur si shte babi mo, shumë gjane janë përzi. Normal që përzien, sepse mas nej vendimet shpërndahen edhe përgjithësia shpërndahet. Të kara më rrit para kohë, të kara me i kalu sfidat e jetës shumë heret. Unë të adhuroj se ti ke aty brenda njerës që janë... Shumë më në moshë se ti edhe nuk i kajnë pas halët e tua. Edhe ti ke durim edhe ke zemër me i kuptu të gjitha ta. Ka gjana që akoma do është me imësu. Dalimet mes njerëzve edhe nuk... Edhe shumë gjana tjera të cilat kemi imësu akoma brenda. Unë e jam e knaqën shumë që ti sot ke vendos me a thamë publikut historinë tane me gojë tane, jo për mes dikuj tjetër. Du mrena, du të busqeshun, edhe e du të ardhme në tanët në dritën. Faleminderit shumë. Rinesa, sepse këtë kjo dhimbje të ka shëndru në forcë, edhe nëse më të vërtet jetë u pjekë, që shna po mendojmë që jetë u pjekë,
duhesh me kone gatshme, mos me prit mo të kalumen, me thonë ta kisha pas babin, kisha marrë këtë vendim, ta kisha pas këta, kisha marrë këtë vendim, po prej këti moment e tutje, çdo vendim që e merr merr vetë. Edhe përgatitu një jetë, ta shje vajzë rritun, kujtimet për babën duhen me qenë kujtimet tam latë mira, edhe me qenë shkollë për ato se çka do ma rritë një jetë, po po të thëmë, për të ashtut që ka do që të vendosisht, vendos vetë. E di që kime gjetën kundështi për gjithve, për shëshnis, për rrethit, për publikut, për familjes, ndoshta, e për shumë njerëzve tjerë, po vendimet duhesh me i marë vetë. Rinesa, po. Cilë është mesazhet për krejt ato vajzat e vogla që kanë kalu vështirësit në dhaja njetë, edhe që nuk po e shohin shpresën për të ardhmen.